Aroqe Rëstem Hoti ishin luftarët e brigadës së Shaban Polushës e Mehmet Gradicës. Në vitin 1925, vlezrit ranë në një prit në Voshtri dhe u vranë. Pastaj u varrosën diku në Samadrexh nga banorët e këtij fshati. Beqir Malioku i ka pas 78 vigje kur bosë. I ka pas 70 vjetë e kusur, ata drejnë e shkuaj ka të varrosë. Për këto varrim familia Hoti nuk dinte gjë. Andaj ushtarët i konsideruan si të zhdukur. Pas shumë përpjekjesh, familia vendosi kontakt me Ibushin, kushëririn e Shaqer Malokut nga Samadrexha, i cili kishte mbajtur me në vendin ku gjagja i ti i kishte varrosur dy ushtarët. Nuk kom bisedu me këtë agjen, ka thonu me i di ku janë. E kom thirë telefon Naserin, ka arë Naseri, natën e Bajramit, e kom marë Shaqen me kerë, e kom qurë të vorët edhe Naseri. Gjetja ushtarëve pas ka shumë kohësh u alesoi dhimbjen familjarëve. Ke morë vesh edhe kohë më parë, po si varreza nuk e mujt me identifiku deri në momentin që u gjendën me një të moshuar i fshatit Samadrexh. Në ndërim të ushtarëve i pranishëm ishte edhe nipi Shaban Polushës. Sa do bori varrimi dhe luftarëve të lëvizë, të ushtrisë kombëtare shqiptare të vitit 1945. Të cilët luftuan për liri dhe bashkim kombëtar. I moshuari nga Samadrexha ndonë se ishte vetëm 8 vjeçar, e mban mend ditën kur aruqit e Rosemit ju kishte dhënë bukë pak ditë para se të vriteshin. Ka mama të dhe, ka një bukë, une e bëmëmi, mëna, nëma, e ka doni që bukë, ma ka dhonë muë, ja u kënë qita tyne, nuk kanë mujtë me kopë me dërse të tjerëgjirë. Familia i varrosi në fshatin Marinë të Skënderajt pa analizë të ADN-së.